Jemi përsëri bashk, jam në studio në këto çaste me Genc Burimin. Burimi, faleminderit për kohën tënde. Liri Mehmetaj, e kam në një lidhje direkte. Mehmetaj, do ishte mirë ndonjëherë edhe me ty në studio se do ishte debati më direkt. Se kështu je gjithmonë në dezavantazh nga Skype-i. Po do përpiqem të jemi barabartë në kohë. Fillimisht do mbledhësh ti bëj një pyetje Burimit. Në kohë jeta. Duke qenë se, jo, mund të vish në studio, jemi pritur sa herë të duash. Ti bëj një pyetje Burimit se vjen direkt nga konferenca e Berishës. Pse zëllët ishen konferencë? Kishe ftesë? Shkove me dëshirë vetë? Jo, u ktheva nga pushimet. Ah, okej. Okay. Jam me qëndrim aty mbrapa hotel 15 kaçit. Ah, okej. Okay. E petë arsyeshme të ishe pjesë. Si do duk? Ishte për mua edhe një provoj gazetareske në Tiranë, shu që ishte interesante. Nuk e di ishe ftesa për, se pa shumë militant të PD-së, kishe dhe, ishe dhe pjesa e gazetarve, këtë të kisha dhe unë. Por Berisha më duke natyrorin e ti. Kësa herë më duke se ka avantajin që ndosje ka publikuar dhe një dosjen. Mm-hmm. Ka avantajin që kësa herë... Të dosje ja u dhan atje? Në shpëndan atje, po. Ta shopak? Në shumë e të esan, do. Titulli është e vërteta e nongrata së Berishës, është një raport, a i që ledze Berisha, bëse? E ledze me shkurtime, sepse... Varianti i zjeruar, thotë këtu, po. Është në digjuhësh, por që aty ka bëtuar si thua, letrën originale që ka marrë nga Home Office para një viti, ku e shpalte non grata, pra që nuk ishte i mirëpritur në drejtim të madhe. Ndërkohë që Berisha i përgjigjet në mënyrë shumë koncize çdo lloj akuze. Jo, ndoqën Berisha, thjesht tash mos e jepni në një detaj që vure re ti aty nga, më thon, mbërritja, personat që pe prezent, atmosfera, situata. Pak a shumë është ajo që ndjekim, është më duk shumë dinamik. Okay. Dhe si i lehtësuar, sepse me Amerikanët për shembull, ai ende nuk e di për çfarë e akuzojnë tamam. Kurse këta më duket kanë pushim pse ashtu si në Paris, ka marr avokat. Dhe më duket se me sa kuptoi unë nga leximi. Home Office, po. Home Office ka qenë i detyruar nga avokatët e Berishës ti transmetojnë çfarë e akuzojnë për këtë, për këtë, për këtë. Edhe kjo i dha një mundësi Berishës që për çdo lloj akuze ti përgjigjet. Ai që mbri përshtypje është një moment botohet në thonjza, dhe më duket se është marrë nga dosja që ka çuar Home Office avokatëve të Berishës, ku lexohen, si thua, shkëmbimet që ambasadori Smith, King Smith, po. Me eporët e tij, ku merren dy variante. Ose varianti që Berisha që të hiqet Berishës cilësimi non grata, dhe në këtë rast do të ishte e keqe për Britaninë e Madhe, thot ambasadori, sepse reputacioni në Ballkan do të okay. Ose të mbahet, edhe në këtë rast do ta mbajmë thot sepse sidomos janë edhe zgjedhjet, edhe në këtë rast, kështu që nëse do të ndalem shumë gjatë tek ajo sepse ndoqëm Berishën gjëra gjatë, thjesht ishte ideja nga që isha atje prezente dhe jo, më pëlqen pashtu ti gjë nga kolegët e tjerë, se për mua vërtet ishte një provojë shumë e mirë. Okej. Ishin dy pyetje që e bën pak në vështirësi që më duket supergjiç dhe duhet i përgjigjë gazetarët. E para kur i than që ti këtë ambasador, ashtu si Joakim, i akuzon ti si Berish për korrupsion. Si agent personale, ndërkohë që është agent... Jo, si korrupsion, për korrupsion. Po? A ke prova? Ah, okej. Okay. Berisha thot, po, thot, është një korrupsion politike, erotike, të tjetja, për nuk përgjigj. Dhe dyta, sepse Berisha, gjitha aksit ti që është mafia sorosiane, që është mafia kësaj. Dhe për Birnin. E tha. Po, e thot, të e thot, që nëse Birni është nga Sorosi. Si ka mundësi që merret me qeverinë? Eksakt. Atë gjova këtë pyetje. Po. Ishte edhe pyetja do i padisësh Ramën, Veliajin, Bashën që dhe kësaj tha do e mendoj, nuk e kishte. Këtë pyetje më okay. Mirë, të kërkoj ndjesë, Mehmetaj sa më duhet ti merrja një koment Burimit duke qenë se vjen pikërisht nga konferenca. Dua komentin tënd të parë për mungesën e Kurtit. Kaq takimi i rëndësishëm është ai në Kret, çfarë takimi është ky që nuk anuloi dot për të qenë me gjithë liderët e Ballkanit? Jo, ai është takim komplet kështu i parëndësishëm, sidomos kur kjetë parasysh në raport me atë se çfarë po lihet për atë takim, po s'është ajo arsyeja, normalisht do besoj të gjithë e dim. Madje po duket sikur një farë përgjigje kështu cinike që qeverisë Kosovës thuhet se nuk vin për arsye se kemi një samet atje ku mblidhen lider edhe flasin. Do të thonë ajo është për organizata jo qeveritare për disa liderë. Shu nuk po po besoj më shumë është si përgjigje cinike e qeverisë Kosovës, që për këtë arsye po mungojmë se sa përgjigje reale. Përgjigje reale ne gjithë e dim. Kurti ti pengon çfarë do lloj seti ku protagonisti është Rama për arsye që
tash edhe po e kemi shumë të vështira ti kuptojmë kështu si thuash. Kështu që nuk jemi në rrofshin e analizimit të veprimeve të arsyeshme të politikanëve, po të kapriceve të caktuara që më shumë, si më thonë, te i kalon këtë analizën në bazuar në situatë, më shumë tash janë supozime. Çka ju thot mendja këtyre? Pra të kjo është normalisht është të... arsyeja e agresisë. Jo, e kuptova gjithë përgjigjen tënde. Bislim, okay, kemi një njoftim të fundit, më thon nga regjia ka një deklarat në këtë çast nga zoti Gazmend Bardhi. Dëgjojmë pak shumë shkurt çfarë po thot. Atëherë përshëndetje të gjithëve. Në përfundim të mbledhjes së grupit parlamentar të Partisë Demokratike, dua të informoj për vendimin dhe kërkesën që ka depozituar grupi parlamentar për të thirrur të enjtën si pikë të parë të rendit ditës në një interpelancë urgjente kryeministrin e vendit zotin Edi Rama lidhur me aferën e inceneratorëve. Opinioni publik gjatë këtyre ditëve është tronditur nga faktet që prokuria e posaçme ka zbuluar në raport me zëvendës kryeministrin Arben Ahmetaj, ndërsa çështja e tij personale, pra përgjegjësia personale penale e tij, tashmë është çështje e drejtësisë, e prokurisë dhe gjykatës, do duhet në mënyrë urgjente kryeministri spari t'i jap llogari për procedurat e palishme në të treja koncesionet, ato të Elbasanit, të Fierit dhe Tiranës, dhe s'dyti të informoj opinionin publik se si me parat e buxhetit shtetit po financohet arratia e tre mafiozve të inceneratorve. Besoj opinioni publik e di që tre pronarët me letra të inceneratorve janë shpallur në kërkim ndërkombëtar, edhe pse janë shpallur në kërkim ndërkombëtar, ato vijojnë të marrin pagesa nga buxheti i shtetit, po që po shërben si financim i arratisë së tij. Për këtë arsye, grupi ka gjykuar që do duhet jap llogari kryeministri, sipas rregullores, kërkesa për interpelancë urgjente është e detyrueshme, kryeministri duhet të jetë prezant në seancën e tentes për diskutuar këtë kërkesë të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Së dyti, besoj si që jeni në djeni, ka një kërkes të një grupi kolegës të opozitës për zhvilluar një mocion me debat, gjej rastin publikisht të kërkoj kryetares kuvëndit thirjen me urgjens të konferences kryetarve për të diskutuar kërkesën e kolegëve të opozitës për mocion me debat lidhur me aferën e inceneratorve. Çështja e tretë që u diskutua dhe që është po ashtu me shumë rëndësi në mbledhjen e sot me grupin parlamentar, është se si po shkelet rregulloria e parlamentit për të futur të enjtën në votim një ligj të kërkuar nga grupet kriminale, siç është legalizimi i kanabisit. Diskutimi mbi këtë ligj është bërë në shkelje flagrante të rregullores, pa patur këtë çështje në kalendarin e punimeve të kuvendit. Për grupin parlamentar të Partisë Demokratike, absolutisht kjo është e papranueshme, sikundër e përsëris ligji për kanabisin nuk është kërkesë e qytetarëve shqiptar, është kërkesë e grupeve kriminale sipas një marrëveshje të posaçme që Edi Rama ka bërë me një kategori prej tyre në raport me zgjedhjet e 14 majit. Këto ishin tre çështjet e diskutuar në mbledhjen e sotme, për cilën unë dëshiroja të informoja ju dhe nëpërmjet jush opinionin publik. Zoti Barrin, nëse zoti Rama të enjtë ja delegon një prej ministrave interpelancën, ju do të lejoni që të ketë një seancë normale apo do të shohim atë se çfarë ndodhi të enjtën e shkuar ku deputet opozitës edhe ju u çuat dhe bllokuat foltorin e kuvendit? Kërkesa për interpelancë është drejtuar ndaj kryeministrit Edi Rama dhe është detyrimi i tij të paraqitet në parlament për zhvilluar interpelancën. Ne nuk kemi kërkuar interpelancë me hije të Edi Ramës. Ajo aferë është aferë personale e tij. Pagesa që bëhen sot nga buxheti i shtetit janë pagesa që mund të ndalen vetëm me urdhër të Edi Ramës dhe është Edi Rama ai që ka
fuqim për të vënë në lëvizme gjithë mekanizmin shtetror në raport me këtë aferë. Prandaj dhe kërkesa jonë është për prezencë të kryeministrit dhe ne nuk do të lejojmë interpelancë me një person të deleguar nga nga kryeministri. Kërkojmë prezencë të kryeministrit. Un kam edhe një pyetje të sajta kon çështjeve të cilat kanë mbetur pesë zonë në PD. Dhe asaj se ju çfarë keni deklaruar më herët se do të mbledhni firmat ose mbledhjen e këshillit kombëtar për të hedhur poshtë procesin e 29 korrikut. Po vjen ky proces dhe a i keni mbledhur ju firmat më pas për të dorëzuar në gjykat apo për të mbledhur këshillin kombëtar për të dorëzuar procesin e zotit Basha? Vetëm një saksim, unë nuk kam bërë asnjë deklarim të kësaj natyre. Lidhur me këtë çështje do duhet pyesni kolegët që e kanë ndërmarrë një iniciativë të tillë. Sot un dua të qëndroj tek çështjet që kanë interes për çdo qytetar shqiptar, siç është afera e incineratorëve. Për zhvillimet në PD, kur ju të dëshironi, ju jap çdo sqarim të nevojshëm. Ju faleminderit shumë. Mirë, kjo ka qenë deklarata e zotit Gazmend Bardhi. Partia Demokratike zyrtarisht kërkon një interpelancë me kryeministrin Edi Rama për gjitha ngjarjet e kohëve të fundit. Të kërkoj ndjes me Mehmet, sa të ndërpreva, të lutem. Po. Shiderella, më duket mua që sa herë kanë të një organizim ndërkombëtar në Tiranë, gjithmonë kjo opozita ndërmerr si lëvizjesh interesante, ja protest, ja shpallën diçka, apo vetëm është në duk mua, mbas është kështu rasti. Të duket koordinim? Ju sa herë di që ka pas organizime që kanë bërë me Bashkimin Evropian ose me që përgjellës Shqipëria për këto rastet, duke që ka një farë organizime. Po në base veç ka qëlluar ashtu. Ndoshta, ndoshta është rastësi, burimi nuk... Jo, shtjesht është në valën e faktorizimit që kërkon të bëj bardhi për vetën e ti, kjo është. Mos harroni keni zgjedhje brendshme në PD, është moment i vuritshëm, është dosja Ahmetaj. Besoj se ka lidhje. Mbase mendoni dhe për 60-vjetorin kur u bë dhe po pra po. Ka po. Janë grupe të ndryshme të PD-s. Nuk është një grup. Jo, jo. Në fakt unë jam, interpelancën unë jam në Tiranë sot dhe nuk shoh as edhe një lloj impenjimi, as një lloj interesimi. Jam sigurisht që në Tiranë u mbaka një drek e po mblit kashën ato lidhjet e Ballkanit. Fare, fare. Kështu që nuk e besoj se ka lidhje. Po Por sot bardhi... Nuk besoj fare në inocensën tënde, Mehmetaj, po fare. Po për këtë nuk besoj që të vjen keq, po nuk e besoj. Burimi po, më thuaj pak për takimin. Sonte? Po. Janë takimet të shpiku nga Rama dhe njësi bardhi kërkon të faktorizohet në raport me Ramën, edhe Rama kërkon të faktorizohet në raport me tjerët. Me ndërkombëtarët në këtë rast? Me ndërkombëtarët, me Kurtin, me... Lajmi mirë është në qoftë se kryeministri shqiptar kërkon të faktorizohet. Nuk bëra gjykim vlere. Bëra analizë. Po thjesht, do të thotë nuk ka asnjë një lloj vlere praktike. Manin, parat, zhutrat i jep Gjermani, do të jetë ndëtor. Këto gjëra mund të bëheshin edhe me email, me stafe, por ama kërkon trapë. Po tani dhe këta kaq të gatshëm 30 veta që vinë në Tiranë në 42 gradë, besoj një arsye kanë, se nuk është kaq e avionin e kocë që vënë ti. Avionin e kanë, bodyguardet i kanë. Kupton apo? Po pra, është një agent kjo, nuk kam përshtypjen që është kaq kot sa që përshkruan ti. Shikoni sa qishake, shikoni kur takohet, kur takohet. Po. Kur bëhen samit evropiane, më parë takohen stafe teknike dhe pastaj kalohet në vendimarrje. Këta vetë bëjnë edhe vendimarrjen edhe stafe teknike, po nuk çfarë bën Rama. Nuk ka me çfarë merret, nuk ka punë. Nuk ka punë me çfarë merret. Më vjen të shkoj te qakulli i Shqipërisë, isha pardje mora të. Kush nuk ka punë? Rama nuk të merret me punë të Shqipërisë në të moment. S'ka punë me çfarë merret në Shqipëri. Një anekdotë të Nja tre i tha Bardhi punë. Një anekdotë të projetuar të vi nga Staranda. Dhe mora të Kardiqit, që është ai tuneli. Për më? Është janë hedhur miliona. Edhe shikoj një familje hungareze, e bllokuar komplet, sepse ai është një malore shumë e madhe. Motorat nxehen. Nuk ke një xhep ku të shkosh të futesh të rish në erë në siguri. Nuk ke një telefon që të marrësh telefon për ndihmë. Është absurde. Hyra pas në tuneli i ri, nuk ke në tunel galerira laterale, ansore, që në rast të shpërthen diçka, të futesh dhe të marrësh frym. Gjatë kohës që ka qenë duke folur Gazmend Bardhi, ka mbritur në kaun tjetër, se kuvendi me Vilën 30 janë ballë për ballë, në kaun tjetër ka mbritur edhe kryeministri Dimitar Kovacevski, Maqedonisë së Veriut. Edhe ky pa punë burimi më duket. Totalisht pa punë, totalisht pa punë. Ju paguani me taksa, dhe paguani drekën, ujin,
nuk e di pisha panje ti prosecco. Ora burimi. Po këto po çfarë? Bëhemi pak serioz. Po më serioz bëj, them sigurisht, nuk ka as edhe një lloj, është një show. Dhe për më tepër edhe një herë kërkon të izoloj Kurtin, tregon që i izoluar, por nuk ka as edhe një të japi ai sot, të japi sot shqiptarëve, të japi një agjendë, çfarë do diskutohet? Jam shumë kurioz. Po çfarë do diskutohet? Po çfarë? Po jo, e ka thënë. Po më konkretisht, jo ju e duhet. Vazhdoni. Nëse dini ju, nga muzika më intereson. Mehmetaj, po do dëgjoj. Do doja edhe të shifja tani të shoh, po. Po. Se këtë s'po e kuptoj. Si do kur i vihet ftesa, i kërkohet takim atë, pastaj i dërgohet edhe ftesë, si po mendon ta izoloj Kurtin, s'po kuptoj. Kur e fton? Jo, më tha që kishit të dhëna, por çfarë diskutohet? Më thoni, jam kurioz. Jo, sqaroj një pjesën e parë. Jo, një moment, të lutem. Pse po izolohet Kurti kur ftesa i ka shkuar dhe vet nuk vjen? Ku është izolimi, burimi? Me ty e kam. Më po? Po. Pse është e izoluar Kurtin kur ftesa i ka shkuar dhe vet ka zgjedhur të mos shkojë? Po, jo, po Rama këtë përpjekën Rama dhe një herë Rama i tregon kërkon dhe një herë sot është në një lloj dueli. Dhe? Me Kurtin për treguar që është Kurti sot që nuk po luan lojën shqiptare. Kjo është një Rama, që kur doli në televizion Rama duke qartë se ka gjysh i madh kanunin e kredion këtë të erdhën në shtëpi më pritet. Rama. Dhe Rama se kuptojnë shkallën e lartë maksimale të lëndimit që i ka shkaktuar autoriteteve kosovare. Duke mos bërë të mbledhjen e dy qeverive. Po do kthesh atje. Okej. Vim mbrapa, vim që nga Ramush Radina që i vuri taksin 100% Serbis, që atëherë filloi Rama talljen me vëllezërit kosovar, dhe duke bërë aleancë me perëndimorët Macron, Merkel e tjerë të tjera. Ky është mesrën e lartë, ne jemi fshatar për këtë. Edhe këta s'marrin vesh kosovarët. Ku është Rama? Pastaj u tall me Radinën, u tall pastaj me Kutin. Dëgjosh gjithkohon, se je i vetmi që jeni Skype, kështu që nuk të ndërpret askush. Edhe këtë Rama dhe jetë gon sot që nuk i kam asnjë borxh historisë, që Kurti t'ia bëri borxh dhe Kurti nuk përgjigj. Rama harron, Rama sikur na vjen kanë bërë një lloj shiringe, një lloj me shiring, një lloj amnezie, që na kanë hequr kujtesën. Dhe ky zgjohet sot, harron që thoshte Vuti është vllai im, që kanë hapur është projekti im, që Kurti ka gabim, që Kurti do haj sanksione. I haron të gjitha këtu, haron drasin që i çoi gjasmë perëndimit para marrë. To i haron këtu. Jo gjasmë, atyre ja çoi. Po i haron këtu këto gjëra. Edhe sot dhe njëherë, edhe një kush mbjell erën, kor fortunën. Edhe njëherë, pra ku ti do shkoj në takimin? Ndeshta do të thoshë që në kaluar të shprehem, po tani e kam thosur se atë ditës po i kujtoj. Ku do shkoj në takim në tetor me gjermanët, me europianët, me Ramën ai sot e ja ta gjejmë me logaritm. Ja ta gjejmë me Metajn. Po. Po ti kem pak nga skenarët e filma, ushtu qëndroj pak në realitet. Agenda takimit të sotëm ka të bëj pikrisht me përcaktimin e agendave dhe prioriteteve të shteteve veç e veç kur të takohen për procesin e Berlinit. Çdo shtet, me që përfitohet edhe financiarisht, ka projekte të caktume të cilat i diskutojnë dhe i draftojnë që të jenë shumë më të organizuara edhe në raport shumë, me takimin pastaj. Më thoni një projekt konkret. Më thoni një projekt konkret. Unë di që Mali i Zi, për shembull, para pak dy javësh, u sankcionua pikërisht se kishte projekte. Më thoni një projekt. Unë jam shqiptar, jam kurioz për Shqipërinë, çfarë projekti po vëre Rama, jam kurioz. Më thoni. Po? Ta përfundoj Siderela, po. Po. Domethënë prandaj quhet edhe takimi informal, sepse edhe mund diskutohen edhe çështje bilaterale. Për shembull, ta zëm, Kosova përkundër se nënshkroi atë marrëveshje me Bosnën për udhëtimin pa viza, në Bosnë nuk po materializohet dot për shkak të listës serbska dhe këto gjëra mund të diskutohen në takime kështu të tipit informal. Edhe kjo është një agje, edhe madje Rama edhe turin ballkanik që e bëri pikrisht për këtë arsye. Ta kemi parasysh se kjo është gjithçka në kuadër të procesit të Berlinit dhe Rama nuk merr hapa në vetë, as askush tjetër nuk do të merrte, sepse ky nuk është bartësi procesit. Ky për faktin se po organizohet në Tiranë këtë herë, funksionon kështu. Po të ishte organizator Prishtina. Ai mendoni ju se funksionon kështu? Mendoni ju? Po unë se mendoj kështu. Po më pra se duhet marrë. Funksionon kështu. Do të thotë sot një ai dhe njëri thashë filli patësh atë gestin zhutrat. Zhutrat të jep Evropa, jep Gjermania. Sot duke në sot mbledhje e Ballkanit nuk e thot një, nuk e thot një përfaqësues të Gjermanisë, thjesht edhe një thikë tretë e katërt e pestë. Një funksionar i rëndomt i misis jashtme gjermane. Unë nuk kam dënie. Është po më falë burimet, i kaq të gatshëm i shef 30 lider Ballkanin që do vinë të mblidhen këtu se do Rama.
Si u bën 30 litra? Ku bën 30 litra e Balkani? Mi numër 30 litra. Mi pra mirë. Në masin e pak listën regjia, ma tërgoni pak listën e prezencës. U bën Balkani me 5 vëndë, u bën të mirë. Se ka dhe ministra për katës të çdo vëndi, si që Sholta Gjaxhka për shumë nga ne, zotë Ilir Beqa, që nuk e di pse është zotë Beqa. Po ndi kavalli, dhe një, a i më tha, zotëria në Skype, më tha që vinë sot për probleme teknike në kuadrin e përqit e Berlinit. Unë shtërë një pyetje kryetare shumë të thjesht, si ka mundësi që në rast ata që paguajnë, Berlini, Parisi, nuk je ka prezent të paktën me një këshillat teknik, apo jo, është minimumi. Është minimumi. Po i besojnë atë shumë Ramës, se se di e pse. Mund t'i besi Ramës? Mund t'i besi Ramës? Se kuptova. Në base. E, Sidorella, vetëm ta keni parasysh se të dihet çfarë po flitet këtu. Do me thënë, është organizu i gjithë bashkimi evropian. Të gjithë liderët të Ballkanit perëndimor kanë lënë krejt çfarë kanë pasur. Me Meta, unë duhet kuptoj. Vetëm pak, vetëm pak. Dhe kanë ardhur në Tiranë për t'i bërë kurthën kurtit, të cilën e kanë ftuar. Mirë po e kanë ditur se ai nuk vjen dhe kështu e nxjerrin keq para kujt. Skenare, i lëm këto. Tani, e lëm të skenarin se Burimi nuk po se që po mendon realisht të. Pse ka të nevojshme? Pra, unë po të bëj pyetjen që Burimi do të ta bëj, po s'po ta bën tamam tamam se po jep analizën e vet. Pse e kanë të nevojshme të mblidhen sot kur do takohen në tetor? Sepse këto që ai dakordsojnë sot, pastaj nevojitet një kohë caktuar të shtrinë nëpër ministri ose për shembull sot marrin një sugjerim të cilin e ridiskutojnë në shtetet e tyre dhe vinë me agjenda të caktuara. Po prej kur është problem takon liderët e Ballkanit? Po çfarë është? Sepse është thjesht një dasëm, është thjesht një qok. Nuk është pra. Në mes të verës nuk ka asnjë një kuptim. Ne vim nga perëndimi. Nuk ka asnjë një kuptim të moment. Të mirë në shtator, pse jo? Konferenca bëhet detor, apo jo? Kush problemi që bëhet tani? Ti më dhe shembulli që pasa një bllokim se kuptohem një midis Bosnjës dhe Kosovës, ëh, diçka e tillë. Ti jepet më shumë shans që ky bllokim të zhbllokohet, bëje këtë mbledhje në shtator. Nuk ka edhe një herë është thjesht për të mbushur agjendën e Ramës, nuk ka me çfarë të merret. Shqipëria sot do të bëjë të vrapër, një vend sot me një tragedi ekonomike ulurice, jam në Tiranë që për dy javë është në Shqipëri, popullim më dhe në zemër, kur shof, nuk kanë që hanë njerëz, kuptoni apo jo? Tu mos kesh një rrogë jashtë, këta vdesin. Dhe na më merret sot në këto budalliqet që shumë larg Shqipëria në këtyre gjërave. Shumë larg Shqipëria. Ai shqiptar i thjesht, ai taksia që solli këtu në Euronews, është shumë larg këtyre gjërave. Pra jemi në dy botë paralele, është bota e Ramës, bota e diplomacisë, bota e këtyre shampanjës, e mbledhjeve në mes të verës, ke dhe botën e shqiptarëve të thjeshtë që mezi mbyllin muajin. Dhe vazhdoni ta bëj. Bëre vash komplet i shkëputur. Ose vjen ai thotë që po kemi një problem real, kemi një blokim. Ti po thua që mos merret me problemet e Ballkanit, rajonit e këto, po rregulloj Shqipërinë këtu brenda një herë. Them që kjo mbledhje e kësaj më duket jo kaq akute, mund ta bëhet edhe në shtator, dhe të çonte një tjetër mesazh. Në mes të verës, pashë të mbrëma të kumbaron, që ditë për punë e plerëve, në këmblore, për plerët, kazanët, ku të shashë. Okej, okay, tha diçka, po të më dhe që duhet, politikanët duhet të ditë komunikoj me vëndën e tike, dhe si pas rëthanave dhe kohës, jene periudu vere. Kjo pisi për marje dhe njëherë diplomatike, futu një internetin me gazetarë. Numër të futu fjallën Tiranë, Balkan, Berlin, nuk e asë dhe një lajmë në Evropë për këtë mbledhje. Se 30 lider, më po është një lajm i humbur, as AFP-ja nuk ka fare, është një no lajm, është thjesht një show. Si mendon ti që nimi pas vite? Se dëshmon të kundërt të asaj që po thu. Ma shpjego. Se ti njerëz po thu që po bëhet për publicitete të tjera, të tjera, tash po thu nuk ka as lajm për këtë punë. Pra sepse nuk bëhet për atë punë. Edhe mos të rishë si paralelet kota, do me thonë sepse prandaj janë disa ministri, prandaj janë disa procese. Është nonsens ta kundërshtosh një takim me lider ballkanik i cili bëhet nuk e kundërshtoj, kundërshtoj nivelin. Nuk e kundërshtoj, kundërshtoj nivelin e lartë. Edhe një herë nuk mbledh Macroni me Scholzin për të zgjidhur probleme. Ata zgjidhen, mbledhen mbasi janë zgjidhur dhe më pas vënë firmën. Kto janë mbledhje teknike. Nuk bëhet të shoh kaq të madh tim këtë veta. Ço ministrat? Ta që është zonja Gjaxhka prezente. A përse, po jo të përmëre, ky këpon dhe i gjithka të marrë Jurganin nga vitja ti, të dalë në ekran, po tani ai do e drejtoj në Tiranë do e presi samitin në tetor, mos bëja së përgatitje. Po dekord, po nuk i takoj dhe njerë, ky është dhe njerë, i zoti punës është ai që pret. Po jo, të alërë këtë si të huash këtë shfaqe emblematike të alej tetorit. Okay. Mos ti djegi gjokrat këshu, sepse bëhet banalizohet. Po mund t'ishte një mundësi për thyerja akullit t'ishte Albin Kurti tani. Po kjo është për arsye. Kjo është arsye vërtet, dhe një herë, arsyeja e ka gjithmonë, e ka kunjen me Albin Kurtin.
Ta haroj Elbi Kurti. Elbi Kurti është zhëtem mua në ampyr. Ta haroj kryeministrin e Kosovës. Djef diqë James Birkin, e njërë këngër, zhëtem mua në ampyr. Kjo është me Kurtin, të dua nëse dua. Ta haroj, Kurtin ta haroj. Po pse ta haroj Kurtin kryeministrin e Kosovës? Sepse Kurti nuk e do më. Ka thjesht një takim me baza. Nuk është më dëshirë, më nuk e dashka më kryeministrin e Shqipërisë, kryeministrin e Kosovës. Më nuk e do më, nuk e, se Rama këtë kërkon të shtrëngoj dorën Kurtit, nuk e do më, me baza legale, bazortare, kemi një takim në tetor me europianët, aty shikojmë bashkë. Po ku je këtu që se do më, se nuk arrit ta kuptoj. Nuk është çështje duan njëri tjetrin apo jo, është çështje kryeministrin e Shqipërisë me kryeministrin e Kosovës. Nuk do të shohim më fytyrën. Parë, nuk do të shohim fytyrën më, nuk e kështu është. Dhe sot nuk ke takimin e rëndësishëm. I tha Kurti Ramës, më shkumimi shkoi në Kretë, sa ke vënë ti në Tiranë, se nuk ka asnjë. Dëgjosh, Mehmetaj, dëgjosh. Kjo është. Vetëm pak. Po. Nuk është çështje dashurie kjo. Po dashuria nuk paguhet për dashuri. Dashuria është çështje. Ai nuk paguhet nga taksat e mia për ta dashur apo jo, dikë as nuk po më intereson raporti i tij kimik me Edi Ramën. Neve na intereson apo hum diçka Kosova për shkak se kryeministri jon vendos të udhëhiqet nga emocionet e nga jo nga racionaliteti. Nëse të gjithë liderët e Ballkanit Perëndimor e kanë pasur të rëndësishme që të udhtojnë drejt Tiranës, cila është arsyeja që kryeministri i Kosovës nuk e ka pasur të rëndësishme. Përveç se ai është brenda kësaj fantazie, ju thotë agjenda nuk është nuk e specifikon. Agjenda nuk e specifikon. Përveç se ai është brenda kësaj imagjinate këtij fiksioni të cilin po e prezantoni ju, e që ka shumë mundësi të jetë sepse i ka disa këshilltar që tingëllojnë po sikur ju. Pra që merret me konspiracione gjithë ditën se këtë bota është në kundërshtim me Albin Kurtin. Mirë, burime, që po merret me konspiracion. Unë konspiracion. Sa ti thua shë ati? Unë po e lavdoj. Kush konspiracion? Unë fërë e për emocionet. Normalisht du të me largu për studios. Pse? Qafletin studio është ofendim për shikusë. Kështë me të ofendu inteligencën. Gjithë bashkimi Europian, kjo strukturë miliard që e miliona njerës, që ka vendosë në diktatin e dëshirës së Edi Ramës për të bojkotuar Albin Kurtin. Pa, disfar që në qëpëndëri është kjo. Unë shpresoj shumë që ti nuk e beson. E nëse nuk e beson, vizitën tjetër, mëse për në studio, po të një profesionist. No. Jeme mbretin e debatit, vdes për debatin. Ma thote, së të kuptova mirë. Nuk besoj çfarë? Çfarë nuk besoj? Më thuaj, çfarë nuk besoj? Unë shpresoj se ti nuk beson. Ti nuk e beson vërtet atë që thej që gjithë janë mbledhur kot sot. Po më bëhet edhe një kimin, janë mbledhur kot, më kot, kot e mbledhur. Kot fare është një tek e Ramës, siç bëri, është kot fare. Kot fare. Sa mirë që si e ti. Ti je mbledhur. Mirë, po bëjmë debate pa ofendime. Ai ishte mbledhur përpara ai, përpara. Po vendoj, po shkruaj. Ata i mbledhin Gjermania në Nëndor, i mbledhin në Berlin, ku fiksua agenda, Gjermania i tha Ramës në Berlin, në Nëndor, i tha Scholz, do e kesh dorë nga Ballkani i hapur, se dyja s'mundi bashkë në sqetull, po dhe njërë nuk ka asë një blerë, kuptuar edhe njëherë, marim sot disa të dhëna që janë të pakundëshueshme, sot jeni një gjeni lufte Kosovë-Serbi, sot imazhet që na vinë në sy nuk janë imazhet e bashkëpunimit, po janë imazhet e dronëve bajraktarë, që blen Kurti në Turqi dhe dronë të ambarojnë në njëmërët dhe dronët kineze që blen zotria nga Beogradi në Kin. Jemi në një moment lufte. Si me ndonë ti, a i Kurt sot shkoj të shkoj dorën, kolegës e ti, serbe. Edhe kjo dhëtë me nduar. Po, sëpse Ana Brna Bicë është prezente. Edhe kjo dhëtë me nduar. Edhe unë e kuptoj e fare mirë Kurtin. Par nuk ishte të situash një mdedhje te përëntishme, ku është Macron, Scholz e tira tira, dhe në këtë rast, Kurti është i detyruar të ti parënishëm. Ti është rëngoj dorën serbës. E këtë dhe që sot kemi një atmosfer lufte midis Kosovës dhe Serbis. Nuk po marë qëndrim, mirë keq, po është një realitet. Pra Kurti do mjaftohet me minimumin diplomatik, po pra, bon, me minimumin me diplomatik, që është mbledhje e tetorit, në zyshmin e Europianve, të tira të tira, kjo është. Kër Kosova ka pranu marveshën për deeskalim, kështu që nuk kemi në gjendje lufte. Kosova praktikisht Besnik Bislimi, zëvendës kryeministri i Kosovës në Bratislavë, ka pranuar hapat për depërshkallëzimin e situatës ashtu siç ka kërkuar BE-ja para disa muajve. Po nga ana përballë? Pra, po nga ana përballë, nga ana e Beogradit, ke depërshkallëzim ti, nikoj që SBA atë më nuk mund të. Edhe një herë, unë them prekosh, nuk të emisione këtu, i them që
kurti që qëndrimi i dur dhe qëndrimi i kurtit sot për paguan. Ishte qëndrimi i dur i kurtit sot që shëbat, po e kthejnë sot xhaketën edhe më në fund. Po vendosin të godasin serbët. Ja se me Mete po të thotë që unë të kam dëgjuar ty në këtë studio kur ke thënë që SBA-ja po godet Kosovën dhe po mbrojnë Serbinë. Ndërkohë që doktor. Jo vetëm kjo. Ky zotria këtu ka thënë që SBA-ja i bën politika vetëm për interesin e saj. Po e ka thënë. Kështu që ti e ke thënë. Ti Dhe sot SBA po përkulen. Sot SBA po i bën sanksione një përgjegjësi të madh serb. Dhe kjo fal qendresës rezidencës Albin Kurtit. Fare ti. A ti kam thënë? Edhe sanksionet që kanë. Kam thënë që vetëm qendresa me amerikanët tregon që të mirë e Kosovës, më mirë se Kosova, burimi. As amerikanët, as Franca, as Gjermania. Okej, ja ta dëgjoj. Ja ta dëgjoj burimin, lutem. Mostrela, vetëm shkurt, se besoj kjo është e rëndësishme për publikun. Në kohën e luftës në Kosovë, kur Shtetet e Bashkuara të Amerikës përkatësisht NATO vendosi që ta bombardoi Serbinë e Miloševićit, argumenti i serbëve në Serbi ishte ky. Nuk po e bëjnë NATO e as ndërkombëtarët sepse Kosova ka të drejtë, mirë po se ata vendosin sipas interesave të tyre. Pra, derisa argumenti i shqiptarëve ishte që perëndimi po mbron të drejtën e shqiptarëve, argumenti i serbëve ishte që perëndimi thjesht po bën atë që i konvenon, pra nuk është çështje drejtësie, është çështje interesit më të fortit. Okej. Okay. Këtë argument fatkeqësisht u rikthye tash të kohët e vona nga shqiptarët, një nga ata edhe ky personi këtu në studio, i cili kur amerikanët e paralajmëronin Kurtin e kritikonin edhe vendosin që ti vendosin ca masa shtrënguese, këta thoshin nuk ka vaj Kurti, thoshin as politika e tij, po thjesht i forti po bën atë që mund të bëj dhe po ja mban anën Serbisë. Sot kur amerikanët vendosin që ta sankcionojnë Vulinin, ti tashmë ja ke humbur vetes të drejtën ta quash të politikë të mirë të SBA-ve. Është thjesht një interes i tyre apo jo? Sigur, edhe një herë, po të them, sot që bëhet një hipokrite. U shërbat sot edhe një herë, përdorën, mos qesh, përdorën edhe një herë kërbaçin ndaj Kurtit, siç përdorën kërbaçin ndaj shqiptarëve të Shqipërisë. Po shqiptarët e Shqipërisë janë mercenar, që nga Turqia. Ë, prokuren, ë. Ku prokuren? Rama 113 në prokul, armët kimike, o burra i marrim. Mekun, o burra i marrim. Afganët, o burra i marrim. Kurse Kurta, jo. It's my country, është vendi im Kosova, e kënë qëruar rrugë, për vendi im Kosova, se bëri Kurti. Dhe Amerikanët u detyruan ta respektonin Kurtin dhe sot i vënë sankcione Serbis, bravo! Për të përshëndetur, thua. Po sigurisht, sigurisht, dhe kjo të rëdhe njërë që Amerikanët u duhet rezistuar, si që duhet rezistuar Trumpit, ku do të datë dhe Kosovën. Po ti në Shqiptarët e një, po, se i dirama, kuzë respektojemi? Ja të gjoj një gjë. Po thoje shtetet nuk kanë ndjenja, por funksionojnë në bazë të, përfundoje me Metaj. Politikave, në bazë të politikave, në bazë të strategjive të tyre dhe politikat e jashtme, e shtetet e vogla si Kosova duhet që ta, si më thotë, ta harmonizojnë politikën e tyre të jashtme në raport me një mik të fuqishëm si Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ashtu i kemi pasur deri tani, ashtu kemi fituar shlirimin, ashtu i kemi bërë aleat në luftë, ashtu i kemi fituar pavarësinë, ashtu i kemi marrë 100 njohje ndërkombëtare, ashtu i kemi antarësuar 150 organizata. Na erdhi ky Gjeneu me këshilltar Deloitte, këtij që është në studio, edhe na vendosin sanksione. Na vendosin masa shtrëngueshme. Se ka këshilltar që këshillojnë njësoj me ide siç janë këto të burimit, po thua. Po janë këta Hysam Edin Feraj, Elvis Hoxha, të gjithë këta anti-imperialistët të mëdhaj që do ta fillojnë Shoqërinë edhe një herë nga e para, kjo do të nis nga Prishtina. Ky thotë mua imperialist? Mua? Janë këta persona, janë këta persona që të shtojnë vetë personale. Ore, vjat, më një mua ti more. Po un kam bërë devëris ndaj ndaj një devëroti, po mua ti imperialist. Un jam për mendimin e lirë. Jam për pavarësinë e mendimit. Qoftë Amerika, qoftë Zoti. Kupton ti apo jo? Unë jam sovranist, nuk jam antipatik, jam sovranist, edhe vendin tim Shqipërinë e kemi humbur sovranizmin. Edhe besoj se Kurti edhe një herë është sovranist, edhe nuk është sepse Amerika ka çeruar Kosovën, që Kosova duhet të dëgjoj çfarë thonë ca funksionarë nga Shqipëri që s'marrin vesh fare, që u gabuan në Irak, u gabuan në Afganistan, u gabuan në Kipro, u gabuan në Bosnjë, por Kosovë jo, zot gabojnë. Por nëse veri në Kosovë, sa keni të humbur.
Të themu. Personi në studio është. Ju thoni Amerik, Amerik, Amerik. Po çfarë Amerik doni ju? Amerika e Trumpit apo Amerika e Bidenit? Se Amerika është shumë mëshme, më thoni mua. Po Amerik. Ja ta dëgjoj. Cila Amerik është e mirë? Amerika e Trumpit apo e Bidenit? Ja ta dëgjoj pra. Cila Evropa është e mirë? Europa e Merkonit apo Europa e Mitsotakis që kanë bënë? Mirë, ta dëgjoj. Doni ju që s'ka nocion të tillë? Një moment, pra burimi, një moment, të lutem. Po bëhet antiperisti. Unë ta jap cila Amerika është e mirë. Por apo nëse kush di gjëra elementare bazike për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e di një fakt të thjesht. Atje administrata është e të fuqishme, prandaj edhe presidentët kur zgjedhen, rizgjedhen, kryesisht heqin dorë nga këto premtime të tyre ekstreme elektorale e i bindën administratës. Pse funksionon demokracia amerikane është pikërisht për shkak të fuqisë së administratës. Nuk ka Amerikë të kuqe, të bardhë, të zezë, të Bidenit, të Trumpit. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë një, edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës funksionojnë me deske. Për shembull ekziston desku për Shqipëri. Ata bëjnë politika 15 vjeçare, 20 vjeçare. Nuk vendosin ata në bazë të emocioneve, sikur Kurti ta ndryshoi politikën edhe gjeopolitikën e tij, mbarësisht se si është. Ku do shtoni gjezburim të kësaj? Ku do shtoni? Si mundua shtë që administrata ka një politikë, kur pikërisht fejt dhe kërësosët dhe botë, bëtë gjohë mua, është Irani, dhe kishe komplet një vëzhgjim dyshe të Iranit, ndaj Obamas, që uli kokën me Iranin, si Biden i sot, dhe nga Trumpi. Si mund të thua shtimo që gjotë administrat amerikane, pas ka një përkufizim të njët të politikës jashme, edhe njërë Irani, është pika themeltare që ndanë një administrat nga tjetra. Mund t'jap shëmbuj me, sa duashti, me garushte. Po nuk është njësoj qasja, si në shëmbujt që përmend ti Burimi me Kosovën dhe Serbinë. Gjithnjë ka qenë qasje ndryshe. E tha përgjithësi, më thanë përgjithësi që administrat amerikane ka një koherencë në vendimarrje. Ja dha shembullin që jo, Irani pikërisht, Trump edhe një e shpërbëu atë marrëveshje me Iran. Ti marr dhe një koment se jemi drejt fundit. Dua t'ju marr një koment për ngjarjen që ndodhi në parlamentin e Kosovës Mehmet Aga i pari, pastaj ti Burimi, lidhur me zotin Albin Kurti. Ka diçka të re që ndodh? Pozitive? Shumë zhvillim pozitiv. Pse pozitive? Po pse pozitive? Ja, pse? Nuk është pozitive ta ti edhësh ujë kryeministrit kur është duke folur në podium. Ajo jashtë zakonisht pozitive. Në vend të sigurisë pozitiviteti. Ja ta jap tash. Ma thuaj. Edhe do të bajtohesh me. Në vende sikur ky joni, po mbas edhe Shqipëria, kur liderët kanë tendenca autokratike të theksume, po? Demokracia mbrohet duke mos ndjerë frikë. Në momentin që i shef Burimit dy palë, në atë gjendje, u asë njëra palë nuk i friksohet qjetërës, atëherë unë kjo është sekuencë e demokracisë, e para, e dyta, e shqetësuese që është pastaj, është fakti që kemi për herë të parë që dhuna vjen nga qeveria, jo nga opozita. Pra, derisa në të kaluarën kemi pasur akte, thuash dhune, ose po them protest ma agresive e opozitës, asnjëherë zyrtarët e shtetit, ministrat, nuk kanë reaguar. Thjesht është vendosë policia në mes dhe policia e sigurimi i kuvendit është marrë me opozitën. Është hera e parë që qeveria kthen, dhe më thonë, godet me shishe edhe përfshihen deputet e pushtetit në kundërshtimin e opozitës. Goditi me një shishe që më korrigjon nëse gaboj për emrin Lushtaku, në mos gaboj nuk u prek fare. Atë shishe jo, mund ta ke pregoj, po tendenca, si Dorela, nuk ka lidhe shumë, a goditin kokë, a në vidhe. Gjithmonë është e trisht, më dëgjo, është gjithmonë e trisht të shohësh që kryeministrin tënd nuk e lënë të flasin foltore. Kushdo qoftë ai, kemi kritika sa duash për Kurtin, Bashku, unë, ti, Burimi, kushdo tjetër. Ndoshta unë dhe ti jemi pak më tash për Burimi, është pak ka një qasje më pozitive, por në fund të ditës, besoj të gjithë bashkë kur e kemi parë si pamje, nuk është se ka qenë fort pozitive për ta parë. Jo, për mua është shumë pozitive, sepse unë e shoh që partitë opozitare nuk janë në nështru tendencës autokratike të qeverisë. Për mua kjo është shumë rëndësishme. Po pse, duke lagur Albin Kurtin të regon që si janë në nështruar të Albini? Po kjo është një simbolik që nuk ke frikë. Sepse ai me fjalë nuk po kuptohet me atë, asgjë. Po s'është simbolik ti edhe shuj. S'është simbolik, ja, unë mos jam dakord me Burimin, por nuk është simbolik që unë të tregoj fortën time në tavolinë ti edhe i Burimit tani, të lutem, unë mund me ide me fjalë. Ti e hidh më, bën vap. Jo, këto jemi pesë këtu. Nëse ti beson që zotri Burimi është kërcënim nacional, nëse ti e di që zotri Burimi po koordinohet me kriminal në veri. Mundem me ide. Që e Kosovën zgjidhje parakoshme, mundem me vot. Bindi njerëzit që Albin Kurti është e keq edhe mundem me vot, bëj zgjidhje parakoshme, bëj çdo gjë, por nuk e heq Albin Kurti se shkove edhe 2.u kur është duke folur. Ti kemi parasysh edhe sekuencat. Fillim vendoset një fotografi nga opozita. Po, që u hoq. Ashtu si u vendos u hoq. Po.
Jo, nuk është ashtu. Në kundërshtim me rregulluarin e parlamentit, zëvendës kryeministri qoftë dhe egrisë, nuk ka të drejtë. Parlamenti është i deputetëve, jo i ministrave. Ato mund ta heqë kryetari i parlamentit. Po çfarë ka i zgjedhur është dhe Bislimi, i zgjedhur është me vot, nuk është serdi nga. Jo, s'është. Shiko. Jo. Përderisa ti ke të po tregoj se kishin rregullat parlamentare. Mirë pra. Nuk ka të drejtë ministri të rregoj. Asnjëherë. Nuk ka të drejtë ministri që nuk është në detyrën e tij, sepse ta zëm kështu. Përderisa fotografia u vendos. E di pra foto me Pinokun. Pra foto e ke. Që u hoq. Jo, po ideja është kjo. Nëse aksioni simbolik opozitor u ndërmarr në funksion të opozitarizmit, mbi çfarë funksioni u qua zëvendës kryeministri dhe e hoqi? A është përshkrimi punës ti të gris letra apo çka është puna? Po ofenduese ishte. Si ka qenë aty? Ofenduese letra. Si ti? Po çka me hut Pinokio? Çka ka aty? A ka shi ultë shpragu i durimit? Nga një parti e cila ka hedhë gaz në parlament. Pa më ndoj hipokrizit. Edhe atëherë gabime ka pasur vetë vendosja. Ne po hedhim gaz në parlament, ju s'bën vendos një fotografi. Gabim është pra po të them, edhe ajo që ka pas bërë vetë vendosja. Po ofendim është i vësh. Nuk po e barazoj. Mos ti barazoj. Kishte aksion simbolik nga opozita. Po se kuptoj pse pëlqeu ty që thua ishte pamje shumë e bukur që u lag Albin Kurti se tregon që sepse mua si qytetar që shoh tendencën autokratike të vazhdueshme të kësaj qeverie, kur shoh revoltën opozitare që nuk ja ka frikën kësaj tendence, unë jam i kënaqur. Jam shumë i kënaqur. Dhe duhet ta sepse tash është krijuar një farë ide sikur shëntrimi i Kurtit. Nuk është i shenjtë ai. Ai është nga njerëz që zgjedh atë, nesër mund zgjedhë dikush tjetër dhe po ju tek opozita se dhe e lak pak me ujë, s'po e gjë. Burime, se të duk pamje, CNN, BBC, në gjithë botën u diskutua se si u... Demokracit dinamike, energjike. Të pëlqeu dhe ty, pamje. Po, kjo është demokracia, CNN-i. Ti shko, ata morën kapitolin. Kapitolin hynë, bërë në revolucion. Po jo, kështë për gjithë që ndodhin janë, nuk hapit në farë. Po të se është pak shtëpizëm kjo dolem në përmjë kërë të potës. Nuk është e hishme, sigurisht, po ta evitojmë, ta evitojmë. Po mos e bëni. Si kur që ndodhi? Ore, hynë në Kapitol, i me gjinjoni apo jo? Hynë në Kapitol, hynë ke fuqia parë në botë. A mundet opozita të qojtë dhe ta mundi me ide në foltore të shkoj të flasi dhe ta kundërshtoj për ato që thotë? Po, pa dhe një gotë ujë tani nuk është gjë madhe. Tu ham torta. Nuk është debat, nuk është. Kurti, kurti do të na jetë linkeni, Burimi kur pasa ditë lindën i plas kanë tortën. E morëm vesh këtë detaj. Mua më kanë rënë me torta, s'është problem. Ti me Metaj, s'ka ndodhur ndonjëherë? Jo, nuk ka ndodhur. Kaq pasionanca e ti duhet të ketë ndodhur pafundësisht herë, nuk e vën dyshim, po s'do ta tregosh mos e tregosh. Të tjerëve, po, mua jo. Ah, ti të tjerëve. Okej, mirë. Demokraci, tha, Burimi është demokraci, kështu që e lëm këtu. Faleminderit shumë, Mehmetaj, është gjithmonë kënaqësi, faleminderit. Faleminderit shumë. Besoj me Burimin, jeni keni mendime të kundërta, po gazetar ngeleni në fund të ditës, opinionet janë të ndryshme. Jo, ti patjetër që pajtohesh në fund se ti i the herën tjetër mos shkote si Dorela, i the shkote një profesionist, ti normal që do pajtohesh. Pa ishmi i blefshëm se ai është në Kosovë, nëse jemi atje, sigurisht i dishmoj të përgjigjem. Po ti je pozitiv dhe respekton mendimet e tjerëve. Jam sa nuk e di, më bën Franca, më bën revolucionin që bëra para 30 ditësh. Po jam sovranist edhe një herë. Ke një komp, ke një tamur, ke një gjuhë, ke një monedhë. Ky është shteti. Po. Kjo, me Metaj. Dhe një, po të kam luftuar, s'mund të ndryshoj. Kjo është në Amerika. Nga pozicione akademike, gazetareske, përshërezisht edhe lejohem këto, po nga qenëri të kryeministri i Kosovës, e të mbash qëndrime akademike, e të mos merresh fare me real politikën, kjo pas është problem. Po paguhet, dhe një vlerësoni në Kosovë, pati që Amerikanë dhe një, i vunë sankcione. Doja të argjoja këtë 30 sekundë vetëm për të zbutur atë që tha Mehmetaj më herët për asgjë tjetër. Faleminderit shumë Mehmetaj. Nëse vazhdohet me ato ide konspirative, mirë. Në studio televizive i qendroj unë. Mirë, okay, mirë. Faleminderit Mehmetaj, shumë faleminderit. Asgjë. Është kënaqësi. Sot ishe pasionat, mësoj siç ka qenë zakonisht edhe nga lidhjet nga Parisi. Pushimet. Kam bërë një pushimet atëherë. Pushimet në Shqipëri. Se herën e kaluar ishte disi më i qetë, nuk dukesh e burimi i vërtet. Faleminderit të dyve.